Qka mundeni me bom një cent? Me një cent? Kur gja? Una përduri shpesh, me kru kryshtë me një cent. Me një cent? Vetë me fli telefonit, që të qka dvije centi. Me fli të në telefonit, që të rësën qënë që të dvije të dvije. Një cent mund të mos ketë vlerë, por me IPKO a është shumë i vlefshëm. Aktivizo pakun 100, 300 apo 500 IPKO cent dhe përdori ato për minuta, SMS apo megabyte. Mos harroni, me IPKO cent gjithçka kushton 1 cent. IPKO, fol shlir.